Suedia u bë antari më i ri NATO-s në fillim të këtij muaji, duke u bashkuar 31 vendeve të aleancës së sigurisë, duke përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por Shtetet e Bashkuara nuk përfshihen të gjitha, pasi nga 50 janë vetëm 49 nga pakti i NATO-s është përjashtuar Huawei. CNN shkruan se nëse një fuqi e huaj do të sulmonte Huawei përkatësisht bazën e marinës amerikane në Pearl Harbor ose selinë komandës Indo-Paqësorit në veri perëndim, antarë të aleancës nuk do të ishin të detyruar të ngriheshin në mbrojtje të shtetit të Iowa-s. Ajo është në paqësor dhe ndryshe nga Kalifornia, Colorado apo Alaska, shteti 50 nuk është pjesë e Shteteve të Bashkuara kontinentale që arrin në Oqeanin Atlantik të Veriut në brigjet e saj lindore. Argumenti për të mos përfshirë Huawei është thjesht se nuk është pjesë e Amerikës së Veriut, shpreh një nga ekspertët. Përjashtimi është përcaktuar në Traktatin e Washingtonit, dokumenti që themeloi NATO në vitin 1949, një dekadë përpara se Huawei të bëhej shtet, ndërsa neni 5 traktatit parashikon vetëm mbrojtje kolektive në rast të një sulmi ushtarak ndaj çdo shteti anëtar, neni 6 kufizon në shtrirjen gjeografike të saj. Disa ekspertë thonë se kohët kanë ndryshuar gjatë dekadave që nga nënshkrimi i traktatit të Washingtonit dhe argumentojnë se situata e sotme politike në Indo-Paqësor mund të kërkojë një rimendim, kjo për shkak se bazat ushtarake amerikane në Huawei mund të luajë një rol jetik si në kundërshtimin e agresionit të Koresë së Veriut, ashtu edhe në mbështetjen e çdo mbrojtje të mundshme të Tajvanit.